përmendi emrin zyrtari, por tha një zyrtar i lartë, tha gjykata e krimeve të luftës është bërë vetëm për Afrikën dhe për një gangster si Putini. Pra ky ishte një koment që ishte bërë atij nga zyrtarët e lartë, gati edhe ironik edhe një lojtallje edhe me institucionin vetvete. Eksakt, ndërkohë që ajo që po përpiqet ose standardi që po përpiqet prokurori kanë të krijojë dhe për herë të parë po krijohet është një shtet i quajtur në arenën ndërkombëtare si një shtet demokratik, po hetohet ose dy zyrtarë të lartë atë shteti po hetohen për vepra penale. Dhe mandati i arrestit hyn në fuqi vetëm në momentin që gjykata do ta marrë parasysh atë apo jo. Po, në momentin që gjykata shprehet mbi pranimin ose jo të kërkesës së zotit ka, nëse e pranon nga atë moment, nga ai moment, ky mandat arresti hyn në fuqi. Ky mandat arresti ka vlerë ndërkombëtare kudo? Ky mandat arresti ka vlerë në vetëm në 124 shtetet që janë anëtare të Statutit të Romës. Por siç edhe ju përmendët edhe një rast tjetër, ish presidenti i Sudanit, Al-Bashir, mos gaboj, i cili Omar Al-Bashir. Po, i cili u dënua në prerë të parë në atë gjykatë pa prezencë, pra in pa praninë e tij. Drejt Afrikës së Jugut. Së Jugut gjithashtu dhe në Ghana dhe në Chad, të tre anëtare të statutit të Romës, por asnjë nga ato shtete nuk veproi. Që pak a shumë tregon edhe pikën e thëmër në Akilit. Kërkesa e parë i shkon drejt për drejt Izraelit për ta ekstraduar kryeministrin e tij? Izraeli nuk është shtet anëtar, kështu që praktikisht nuk ka firmosur marrëveshje. Nuk është frymtare në fakt në vitin 2000 të marrëveshjes, por nuk e ka ratifikuar. Pa. Dhe përjedhoi nuk është zyrtarisht nuk është detyruar që ta zbatoj, po themi, edhe por, nga rastet deri më sot, me ju përmendët Bashir al-Assad, Omar al-Bashirin, presidentin e Sudanit, cili akuzohej për krime lufte në zonën e Darfurit dhe Sudanin e Jugut, edhe në kampet e refugjatëve, ka pasur raste tjera kur nuk është zbatuar marrëveshja? Në pjesën më të madhe të rasteve kur është zbatuar marrëveshja, në fakt është zbatuar nga vetë shteti i cili ka dashur ta heqë qafe personin akuzuar. Eksakt, përgjithsisht ka, si thua, konotacion individ brenda strukturave të shtetit të cilët imponojnë vetë dorëzimin. Katari nuk do t'i dorëzojë me gjasë asnjë nga tre liderët e Hamasit që kanë në territorin e tij dhe në mbrojtje. Ndërkohë, nëse Netanyahu, sepse çështja është ndryshe nga Putini që udhëton në vende kryesisht diktatoriale, autoritariste, Netanyahu është detyruar të shkojë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është detyruar të shkojë në vende europiane, në përtakime zyrtare, një vend europian është detyruar ta arrestojë në momentin që kryeministri i Izraelit, nëse gjykata e aprovon atë? Sipas Statutit të Romës, po, një vend europian, shumica, por mos të në gjithë vendet e Bashkimit Evropian janë anëtare të Statutit të Romës dhe duhet që ta ekstradojnë për ta dorëzuar më pas në juridiksionin e gjykatës së ICC-s për të gjykuar për veprat penale për të cilat pra, ai është akuzuar. Pra, në çdo territor të vendeve që kanë firmosur statutin, ai arrestohet dhe transferohet drejt Hagës dhe Haga ka detyrimin ta mbajë brenda strukturës, po i thuajmë burgut të gjykatës, burgut të vetë gjykatës që ndodhet në Hagë apo jo. Po. Ndërkohë Amerika nuk është shtet anëtar. Nuk është shtet anëtar dhe ka firmosur me shumë shtete që as mos gjasa, ekstradojnë as njerëzit. Por që quhet ndryshe The Hague Invasion Act, po. Akti i pushtimit të Hagës quhet në termat e po Amerika ka kërkuar dhe shtetet e tjera që mos ekstradojnë shtetasit amerikanë ose ushtarët amerikanë drejt Hagës. Dina, ju e keni njohur Karim Khanin, kam përshtypjen ai është marrë edhe me çështje shqiptare përpara sa të vinte në kryet gjykatës ndërkombëtare të Hagës, marr me çështjen e çamërisë, mos gaboj. Në fakt, Karim Khan ka qenë një nga avokatët që ka punuar në çështjen Limaj, përballë Tribunalit Penal për Krimet në Jugosllavi, por gjithashtu un kam qenë vetë me zotin Khan edhe me një avokat tjetër, Rodney Dixon, që kemi ardhur në Tiranë për disa takime që janë kanë bërë lidhur me çështjen çame për të parë mundësinë dhe fizibilitetin nëse kjo çështje ose më mirë cilat mund të ishin në platformat e mundshme për ngritjen e kësaj çështje në gjykatën ndërkombëtare. Megjithatë, nuk është se ka rezultuar në një veprim konkret të me apo iniciativë gjyqësore. Çfarë personazhi është? A ishtë një individ i cili i ka përkushtuar është britanik në origjinë apo jo? A i është britanik, po, dhe ka, më të them këtë gjë në fakt, a i dhe Ronnie Dixon kanë qënë dy stagjerët e partë të zyrës e prokurorisë të tribunalit për krimet në Jugosllavi. Pra, ata kanë punuar dhe prokuror, kanë bërë edhe avokati mbrojtës, po. Gjithashtu kanë punuar dhe në gjykatat e tjera, për shumë Karim Khan ka përfaqësuar viktimat në çështjen e parë, në dhomën speciale apo të jashtë zakonshme të gjykatës së Kambodzhës, në të cilën kanë punuar dhe unë bashkë me zotin Khan. Pra, këta janë individ të cilët kanë një eksperiencë
të jashtëzakonshme në fushën e drejtësisë ndërkombëtare penale, ai është aty pikërisht për shkak të cilësisë së punës së tij si një jurist i një kalibri shumë të lartë. Dhe kjo është njëjta gjë dhe për ata që janë grupi hetimor dhe prokurorët që po drejtojnë në fakt të hetimet në situatën e Palestinës. Mbasë është me interes për publikun të di pse ku e ka këtë juridiksion mbi Palestinën. Në fakt është vetë Palestina e që në 2015-ën i bëri kërkesë gjykatës penale ndërkombëtare për të patur juridiksion mbi territorin e Palestinës, por gjithashtu edhe pjesën e Jeruzalemit lindor. Dhe mendoj... Jasin, edhe një pyetje, sepse për te i kësaj kam përshtypjen, jemi një nga momentet më delikate të vetë gjykatës, në qofë se mandati i arrestit për 5 personat, po këtu çështja kryesore është kryeministri i Izraelit dhe ministri i mbrojtjes, sepse ata të Izraelit, sepse ata janë ministri i ushtrisë, pra, sepse ata janë dy persona që do udhtojnë perëndim, janë personat zgjedhur në një vend demokratik me zgjedhje të lira. Në qoftë se do vlefsohet, pra do pranohet mandati i arrestit, nga pranimi deri tek zbatimi i tij, i gjithë prestigji dhe i gjithë autoriteti i gjykatës do jetë në pikpyetje, kam përshtypjen. Është në pikpyetje, po mos harojmë një gjë, që kjo gjykatë nuk ka as forcë policore dhe as forcë ushtarake të veten. Varet tërësisht nga autoritetet vendore të vendeve që kanë nënshkruar traktatin e Romës dhe që e njohin autoritetin e kësaj gjykate. Pra ato kanë një obligim ligjor. Franca dhe Belgjika, për shembull, dy vende të cilat sot janë shprehur haptasisht që do ta njohin dhe pranojnë dhe mbështesin këtë veprim të zgjuarës së prokurorit të gjykatës penale. Thot, nëse ky vendim bëhet i vlefshëm dhe Netanyahu thon në Paris apo në Bruksel, në Paris, po. Ata do ta ekstradojnë në do të thotë që obligimi ligjor që Franca ka si antare dhe si vend që ka nënshkruar traktatin e Romës duhet të triumfojë mbi çdo të themi tendencë politike që mund të ketë leadershipi aktual. Po Holanda vetë pranon. Absolutisht, po në fakt Holanda... Se mos shkon Holanda... Po? Po erdhën në Holanda, ata shkojnë drejt për drejt në dhomat e paraburgimit në Seven Ingen, ku ndodhen pothuajse të gjithë paraburgosurit e gjitha gjykatave. Arlind, kush janë personazhet më të rëndësishëm që gjykatat ndërkombëtare, jo vetëm kjo, po dhe gjykatat e tjera me mandat të përkohshëm dhe me subjekt më specifik, kanë quar para drejtësisë në këto vite? Po, nuk po flas për gjykatat që u morën me krimet e nazizmit, me holokaustin dhe me tjerë, pra as nga Nurembergu deri te çështja Ajmen, por kryesisht gjykatat pas viteve 90. Besoj gjykata e Tribunali i Hagës, e i që quhet tribunal sepse është i posaçëm i prish Jugosllavin, ka gjykuar mbi 180 çështje të personave të përfshirë në konfliktet në zonën e Ballkanit, zonën e Serbisë, ka qenë kryeministri Serbis në atë kohë që shkoi për para gjykatës, ka pas zyrtar të lartë Serbis që kanë shkuar për para gjykatës, si edhe të Republikës Serbske në Bosnje, kështu që ka pas një mori personazhesh që janë gjykuar për para gjykatëve ose tribunaleve të krimeve të luftës. Dhe Ruanda, që është gjithashtu një gjykatë speciale, u krijua për konfliktet konfliktet civile që u quajtën atë periudhë në zonën e Ruandës, dhe aty ka pas gjithashtu zyrtar të lartë. Në zonën e Afrikës gjithashtu ka pas, siç përmendëm, rastin e Al-Bashir, një personazh i cili është gjykuar dhe është dënuar nga ana e gjykatës. Rastet e tjera, ai më freskët, si ta thuash, rasti i Putinit që është lëshuar mandat aresti, ishte interesante mbas deklaratës që bëri presidenti amerikan, por dhe Departamenti i Shtetit amerikan që dolën praktikisht kundër qëndrimit që kishte mbajtur prokurori Khan, kishte bërë një post deklarat edhe që shkonte në favor të përgjegjësisë që Putini duhet. Eksakt. Në anën tjetër thoshte pa ka një kontradiktoritet midis qëndrimit që është mbajtur në rastin e Putinit që mbahet Putini dhe në rastin e rishtazit të Netanyahu dhe të po quhet dy zyrtarëve të lartë të Izraelit. Jasini, pyetja fundit, kishte reagim ose ka pasur presion për këtë çështje pro dhe kundër? Publik flas, jo juridik. Jo, domosdoshmërisht, domethënë opinioni publik në këtë rast, pa diskutim që ndikohet nga
media, ndikohet, dhe më thëmë dhe gjukata, zyra prokurorit, ka qënë shumë opake, themi, ka bërë punën si gjdo prokuror, i gjdo vëndi që do zhvillon të jetimet për të vërtetuar dhe për të mbledhur provat të caktuara. Mos alojmë dhe një gjithë tjetër, që kemi edhe një qështje për balë gjukatës ndërkombëtare të drejtësisë që lidhet tërësisht me përgjegjësinë shtetërore të Izraelit, pra me një kërkesë që ka ngritur Afrika e Jugut. Pra, ajo lidhet për krimin e genocidit, pra që shteti Izraelit presupozohet të ketë vepruar në mënyrë të tillë ku ka shkelur të drejtën ndërkombëtare dhe konventën mbi genocidin. Në këtë rast, të gjitha akuzat ndaj tre drejtuesve të Hamasit dhe dy drejtuesve, në këtë rast kryeministrit të Izraelit dhe ministrit të mbrojtjes, janë akuzat të natyrës të dy kategorive, krimeve të luftës dhe krimeve kundër njerëzimit, por jo të genocidit. Dhe kjo ka është për një arsye specifike, sepse është shumë e vështirë për një prokurori të provojë qëllimin mbrapa për të shkadarruar një popullsi në tërsi apo pjesë të saj. Ka qenë pjesë e një filozofie apo? Është bërë edhe një deklaratë madje nga prokuror Kani gjatë intervistës, gjatë disa intervistave që ka bërë, që është pyetur në mënyrë drejt për drejt nëse jemi përpara genocidit siç është ngritur në të dyja palët. Në fakt Izraeli pretendon që ka genocid nga ana e Hamasi, ndërkohë zyrtarët Palestinës pretendojnë për genocid nga ana e Izraelit dhe shprehur në mënyrë specifike që deri në këtë moment, pra deri në këtë fazë të hetimit, nuk mund të shprehemi për genocid, por vetëm për këto dy kategorizime të veprave penale. Pra ne do na duhet presim rreth 30 ditë, po themi paraprësisht derisa gjykata të marrë shqyrtim kërkesën e prokurorit dhe të jap një vendim për në favor ose në disfavor të saj apo jo. Po. Në rast se kërkesa kthehet, ka dhe një mekanizëm në fakt mund ta themi, ka një mekanizëm që vetë njëri nga shtetet të pretendoj që ata janë duke kryer hetime për të njëjtat vepra në shtetet e tyre dhe më pas procesi si thua shkalon një moment pezullimi, pra nëse ka një proces hetimi në shtetet në Izrael vetë, si që është kërkuar dhe është në fakt në disa herë nga prokurori kanë. Atëri gjukatën ndërkomtare e pezullon procesime jetimeve derisa prokurori kanë të vlerësoj nëse ka realisht një jetim real për këto veprat e njëjta për të njëtet persona, apo jo, nëse jo vazhdon veprimet gjukata krimeve, gjukata penale ndërkomtare, nëse jo mund t'i kaloj juridikcioni më pas shtetit përkatës për ta gjykuar. E prokurori kanë ka thënë disa herë që ne ja kemi kërkuar Izraelit që ta bëj ai hetimin, po ta bëj duke që një vend demokratik dhe një vend. Po, Rudina? Jo, doja vetëm të shtoja këtë dhe kjo bazohet në faktin që kjo gjykatë ka një juridikcion plotësues. Gjithsesi, me shumë të drejtë, në qoftë se Izraeli tregon bindshëm që procesi që ka filluar hetimor apo në ndjekja e çështjeve në Izrael plotëson kriteret e një procesi të drejtë, të pandshëm dhe real dhe të ndershëm. Në këtë rast, po kjo duhet të shumë e vështirë ta kryosh këtë bindje që vetë Izraeli mund të ndjekë, të themi penalisht, këta individ që po udhëheqin një luftë ose një përleshje të armatosur.